informativ i njohur për të gjithë portal BE shënoi 10 vjetorin e themelimit në një kohë kur kishte shumë pak media online të informimit. Portal nisi këtë rrugtim me qëllim që popullata të kenë një mjet të informimit të drejtë, të saktë dhe në çdo kohë. Sot për të folur rreth këtij rrugtimi gazetares, ku kam të ftuar kryeredaktorën e Portal Elita Zilbearin. Përshëndetje dashur dhe mirë se më erdhe. Faleminderit Aida për thirrjen, mirë se u gjeta. Faleminderit që pranove që ta shënojmë edhe në emisionin Ritmi i Ditës këtë sukses. Faleminderit edhe jo juve. Që është sukses i pakt, realisht. Faleminderit edhe juve, pra Televizionin Nacional gjithnjë na ka përkrahur dhe faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësi që ta ndaj këtë festim së bashku. Faleminderit. Atëherë në një kohë kur gjithçka po shohim në rrjetet sociale, në një kohë ku po vlojnë, do kisha thënë, portalet, Portalbi është një ndër ato portale që ka funksionuar qysh para 10 viteve, domethënë në një kohë kur kanë qenë shumë të pak këto portale. Më thuaj fillimisht, dje në hapësirat e Universitetit të Evropës Juglindore, pra e shënuat këtë ditë të veçantë, e shënuan këtë jubile, do kisha thënë, si kaloi, si përfundoi, si kaloi kjo e tërë ky event? Po, dje u mblodhëm pra që me një panel diskutimi ta shënojmë këtë ditë, edhe pse realisht Portalbi ka nisur me 6 prill, po me gjitha të pak më herët vendosëm të bëjmë për shkaqe të ndryshme, edhe Ramazani fillon, mm-hmm. pra ishte dita e data që e caktuam ne dje të bëjmë këtë manifestim. Aty u mlodhen kolumnistët e Portalbit, të cilët me vite shkruajnë, si dhe një gazetarët e ri të Portalbit dhe aktivistë të rritë dhe studentë të cilët e shfaqën vizionin e tyre për Maqedoninë. Në 10 apo 15 vitet e ardhshme, ishte një diskutim, ishte një prezantim i ideve të tyre, sepse secili nga këndvështrimi i vet nga ajo që nga përvoja e tyre, nga profesioni që e kanë, e dhanë idenë e tyre se si të ndërtojmë një Maqedoni të përbashkët, si duhet të duket, ku duam të jetojmë. Ballafaqohemi me shumë probleme dhe është mirë që të dëgjohet një zë i si dhe të rive, si kolumnistëve, një zë i cili do të jep një vizion të qartë dhe të gjojnë të gjithë për ku duam të jetojmë, se kjo Maqedoni e cila është tani nuk na pëlqen aq dhe ka shumë hapësirë për përmirësime. Më pas e patëm edhe prezentimin e një videos ku munduam gati në 10 minuta simbolikisht ta shënojmë, të tregojmë se në çfarë sfida është ka kaluar gazetaria, ekipi Portalbit këto 10 vite, ngjarjet më të rëndësishme në të cilat kemi qenë dëshmitar nga afër, zakonisht ishin dhe protestat e shumta, domethënë Maqedonia këto vite ka qenë shumë e mbushur me ngjarje dramatike në të cilat në dorë të parë kemi ndjekur. Dhe, kriza të ndryshme. Po, kriza të një pasnjëshme, të ndryshme, të rënda, dhe këtu me ekipin tonë i kemi ndjekur pra nga sa afërmi dhe kemi tentuar të informojmë sa më objektivisht. Ju shprej, ju dha një emocion gjatë ditës së djeshme për gjatë këtyre 10 viteve, e gjithë puna juaj, e gjithë sakrifica juaj për këto 10 vite me ekipin që ka qenë ndoshta qysh nga themelimi i këtij portali? Po, është që kur filluam ta përgatisim ngjarjen, pra njerë e mendonim si ta bëjmë, po ideja më e mirë ishte që të shënojmë me një panel të tillë, pra nuk deshëm vetëm të bëjmë një ahenk i cili do të shënonte punën tonë, por desha edhe një ngjarje në një universitet ku kam qenë dhe studente. Është një nostalgji, është një rikujtim nga një herë rastet e rënda, nga një herë i mirë, nga një herë din të rënditës pak se kur na kujtohet në atë moment se ndonjëherë mendon se nuk mundem më, po prapë se prapë ja vazhdon, është një lloj motivimi kur e shef gjithat arhiv, gjithat punë që e ke bë, që ndoshta dhe harohen, por kur ju kthehesh është një farë krenarie. Ekipi, disa nga to janë ende, po është vazhdimisht është freskuar me gazetarë të ri, dhe atë e thashe dhe tje, të në redaksin tonë kanë kaluar me dhjetra të ri,
të cilët sot janë në për media të ndryshme, janë për institucionet të ndryshme të sukseshëm dhe jam shumë krenare që hapat e para i kanë marrë te ne dhe një farë mënyre jemi shëndruar një shkollë gazetarie edhe çdo herë, pra edhe këtu e shfrytëzoj rastin që jemi të hapur për praktikantë të ulem aty si më sy dhe ti mësojmë dhe të mësojmë së bashku. Bravo, ndërkohë ne po i shohim edhe fotografitë për gjatë ditës së djeshme, se si kanë kaluar, shihet që ka pas numër të madh të pranishmeve, të studentëve, kishte edhe nga ata studentë që janë të interesuar të jenë pjesë e portalbit? Po, gjithë një në shkruajnë, tha ka interesim, gjithë një në shkruajnë ata që një farë mënyre janë më ambicios dhe normal për shkak të pandemis pa kishin një ndërprerje për të pa live, mendoj edhe pse shifemi, ne punojmë gjithdo ko, por besoj se tani do të jemi ende më të hapur për më shumë njerëz dhe po ishin edhe aty dhe ka marrë shumë urime, kam marrë urime nga ambasadori Amerikës, nga krerët e shtetit, kryeministri Kovacevski na dërgoi një letër, të cilën dhe kemi publikuar, na falenderon për punën e objektive dhe profesionale që kemi bërë gjithë vite, dhe kjo është një lloj profesor të ndryshëm, personalitete, pra ndoshta jo gjithve ju kam që nuk kishim prezent, por që më kanë shkruar, na kanë shkruar, e kanë uruar gjithë ekipin dhe shfrytëzoj edhe këtë rastin që t'i falenderoj. Ishte edhe koha pa termini pak i papërshtatshëm, ishte se ditë pune dhe termin pune, kështu që jo çdo kush ndoshta mund ashtu të jetë prezant. Fillimisht unë nuk mund të jem prezant. Po gjithsesi ne shihemi këtu. Po do i shpalosim të gjitha detajet. Veç më shumë thirrjen tuaj. Pra, disa thonim se pse në Tetov, sepse zyrat i kemi në Shkup, disa të Tetovës, jemi në punë, e kuptoj, kam mirë kuptim për gjithë, po panelin atë kohë organizohet dhe jam shumë falenderuese për gjithë ata përfaqësues të institucioneve dhe të medjave dhe të televizionit nacional që erdhen dhe ju faleminderit edhe një herë. E dashur, do të kthehet në fillimet e para të themelimit të portalbit. Flasim pra për nismën dhe iniciativën e kësaj dritareje. Si filluat, me çfarë kushte filluat, me çfarë peripeci dhe kështu me radhë. Atëherë, në 2012-ën u mbyllën disa media. Unë isha pjesë e një medie që u mbyll dhe ishte televizioni Ani dhe gazeta Koere, dhe më pas sikur desha të bëjmë diçka së bashku që të jetë shqiptare, po ideja dhe krijimi Fondacioni Metamorfozis u gjinte aty, ishte shumë interesuar, pra drejtori këtij fondacioni, zotri Bardyl Jashari, na kontaktoi, më kontaktoi dhe tha që të bëjmë një portal i cili do të jetë serioz dhe kishte interesim, e kishte pa punën time si gazetare më herët dhe tha që të bëjmë një plan të përbashkët se për të krijuar një portal. Në atë kohë kishte pak, po ishin jo serios, pa redaksi dhe me tituj, me gjera që sot kësaj dite janë shtuar për fatë keq, skandalos, shokues, e kështu me radhë për klikime. Dhe normal që kryuam projektin ton, gjetëm ekipin, disa kolegë që i njihja, disa të tjerë të ri, po entuziast, dhe kryuam zyrat, me logistik dhe me financa na kam bështetur fondacioni, po edhe kemi donator të tjerë, pra ambasadat të ndryshme dhe organizata ndërkombëtare. Normal që është vështirë, sepse thjesht ti krijon një organizatë të re, një ekip të ri, një koncept. Gazetaria është ajo që është, ne kemi mësuar, por ekipi, mënyra se si të publikohet, ishte diçka e re. Dhe mos në atë kohë. Në atë kohë, po. Dhe unë vin nga background i gazetaris edhe në televizion edhe në gazetë, po online është pak më ndryshe, pra fjalit ka hiperlinqe, ka gjëra ma interaktive, ke elemente multimediale, dhe kemi arritur të kryojmë një stil të veçantë që kur e shohin lexuesit e din që është portalin, mënyra se si shkruajmë, si lajmi është i plotë, si publikoni, me hyre, po. Dhe që nga fillimi deri sot është një proces reformues, nuk është që nga fillimi
kemi qenë kështu si që jemi sot, është jemi ndërtuar, jemi rritur me kohë, me njerëz dhe me si dhe me kolumnist, pra dhe me persona që cilët janë profesionist, janë profesor, janë të njohur në sferat e tyre dhe kanë pasur hapësirë dhe kanë të jenë zë kritikë, sepse shumë pak ka shkrime, kolumna në Maqedoni, nga shqiptarët që do t'japin, do t'vedisojnë, do t'tentojnë që të influencojnë opinionin, të mendoj në mënyrë më kritike. Cili ka qenë misioni për Talbit aso kohë? Misioni është i tillë si që edhe sot, pra motoja është dritare realiteti, misioni normal që mbetet të sjellim të vërtetën. Pra, e vërtetën të zhveshur nga ato epitetet gazetareske, skandaloze, shokuese ose tendencioze. Pra, e vërteta është ajo që është dhe mbulimi i ngjarjeve duhet të jetë si i tillë me gjitha anët, aq sa mundemi, se jo çdo herë gjitha anët janë aty, megjithatë ne atonën e bëjmë që ti kontaktojmë të gjithë dhe më pas është e drejtë atyre nëse shprehen ose jo, nga njëra anë është ky dhe tjetër një thelb i portalit është edhe të krijojmë ndryshim, pra të kemi influencë që të përmirësojmë jetën e qytetarëve. Ndoshta edhe më shumë jemi në drejtuar në atë gazetari, e cila nuk është vetëm informative, po është gazetari e fokusuar që të gjejë zgjidhje në probleme të cilat opinioni i lajmëron. Pra jemi, siç e thash edhe dje, jemi bërë të mërzitshëm, po janë probleme bazike, janë probleme me infrastrukturë, me ujë, me ajër, nuk janë probleme kush e di çfarë. Probleme që i hasim kudo. Kudo dhe çdo ditë, në çdo kohë dhe insistojmë sa herë them nuk ka lidhje se kush do e krye punën, kryesorja të bëhe, se kush i ka fajet, nëse ndonjë institucion ka penges, ta shohim ku është pengesa, të i hapim dietim e transparent dhe të në fund të arrim që të kemi zgjidhje që qytetarët të jetojnë në mënyrë dinjitoze si që meritojnë. Si ka qenë më intereson edhe bashkëpunimi me qytetarët për këto 10 vite, sa ato kanë hasur në mirëkuptim tek ju, sa ato kanë shfaqur problemet e tyre tek ju, por ndoshta ndonjëherë edhe ndonjë sukses dhe si i keni mirëpritur ju ato bashkëpunime? Po, prej në fillim jemi të hapur, bile kemi edhe rubrikë për në shkruani, ata janë edhe qëndrime personale, po edhe vend ku qytetarët i lajmërojnë problemet e tyre, dita ditës në shkruajnë, në sugjerojnë, në tregojnë për atë se çfarë ndosë, sepse ne nuk mund të jemi kudo dhe është e kuptueshme që nuk i dim punët problemet e tyre. E gjdo qyteti, e gjdo fshati, e gjdo rrethine. E gjdo vende, po. Dhe na kanë shkruar dhe na shkruar, kemi mbështetje të madhe nga to, sepse din që nëse të paktën nuk mund ta zgjidhim problemin deri në fund, po e dim që do të insistojmë. Kemi pasur disa raste që ne dje dhe i treguam ku vërtet kemi arritur që të kemi sukses me insistimin tonë që të bëjmë një lloj ndryshimi, pra edhe vazhdojmë të betemi të hapur për gjithë ata që vërtet vendosin të dalin publikisht, sepse ka edhe raste ku normal është kanë edhe frikë për vendin e tyre të punës, për familje, për çfarë do lloj arsye, kanë edhe frikë që të dalin publikisht, po ka dhe mekanizma me të cilat ne arrim deri te po. Po është ajo pjesa ku ne kemi të rritë të përdoren edhe vetëm burime, po burimet patjetër duhet të jenë të verifikuara dhe ne redaksia patjetër duhet ta di se me kë flet dhe për çfarë është puna. Dhe më pas ne mund ta publikojmë edhe historien edhe duke mos e përmendur dikë, po derisa ta verifikojmë se çfarë vërtet ndodh dhe sa është kalon pa kohë, po kemi edhe rastet të tila. Da. Po me institucionet, çfarë marrëdhënie keni pas? Sa kanë qenë të hapur për llogaridhënie ndaj jush, sa kanë qenë transparente ndaj jush? Po si institucionet e Maqedonisë, pra, disa më shumë, disa më pak, po duhet deri diku të krijojnë një kulturë transparente, disa prej tyre jo se nuk duan të dhënat i hapin, po një farë mënyre nuk kanë një thash kulturë të tillë që të jenë gjithë një, të vendojnë në website, pra gjitha gjëra që janë bazike, thjeshta numra, informata duhet të jenë në webfaqen e tyre, për një ndër nuk i kanë, për çfarë do arsye,
Nga ana tjetër për gjërat më të mëdha, për problemet që vërtet janë më sensitive, normal që nuk jam transparente, gjithnjë jemi munduar, thash disa herë duke i thirrur, duke u kërkuar llogari, duke tentuar të gjejmë fajtorin kryesor për ngecjen në ndonjë problem. A ju ka ndodhur ndonjëherë që të keni ndonjë presion ndaj? Vazhdimisht, po. Edhe ndaj mua, edhe ndaj ekipit është problemi, një nga problemet është se disa prej udhëheqësve, pra në çdo pushtet lokal qendror, i marrin kritikat si diçka personale, si i marrin kritikat si kur ne duam ata t'i shajmë, ose t'u themi që nuk punoni, ose çfarë do lloj negativiteti që sa herë mundohemi t'u asqarojmë që nuk është personale, nuk është me ju, është me institucionin tuaj, është me atë pjesën që ju duhet ta bëni. Dhe prandaj i thirin, shkruajnë, domethënë kemi pas mënyra të ndryshme të shantazhimit, po thjesht ata i kemi paraqitur, si dhe në polici, ashtu edhe në shoqatën e gazetarëve, të ndërkombëtare të donatorët tonë, për shkaqe sigurie, dhe sa herë them, edhe ekipit i them, paraqitni, bëni publike, sepse ashtu mbrohet gazetari. Nëse ne heshtim për atë që kalojmë atëherë, është shumë kollaj për ata tjere që na kërcnojnë të jenë, ta bëjnë atë që bëjnë. Sakt. Për këto 10 vite, dihet që jemi stërmbushur me informacione të ngjarjeve të ndryshme, sepse shumë çka ka ndodhur për këto 10 vite, e përmendë shumë mirë më herët, protesta, kriza ekonomike, kriza energjetike, kriza politike, pandemia. Një pasnjëshme, pandemia, tani më edhe lufta në Ukrainë. Sa jeni munduar që t'jeni çdo herë të saktë dhe në kohë? Për shkak se për t'i përmbushur ndoshta të gjitha sferat, duhet të kesh edhe ekip të mjaftueshëm. Po, normal, unë sa herë them që te ne ka hapësir, po besoj të gjithë mediat, çdo herë ka hapësir për kuadrat të reja të cilat kanë vullnet të punojnë. Nuk është normal, kanë prirje për të shkruar, por ajo nuk është definitive, sepse gjithçka mësohet, por vullneti për punë dhe dëshira për të qenë gazetar, ajo është originale vetë personit. Kur jemi të shpejtësia, nuk duhet të sakrifikohet shpejtësia. Është gabimi i parë gazetare që e bëjnë, që duke shpejtuar mund të bëjnë edhe gabime. Normal që ne tentojmë që t'i sjellim në real time, në kohë të vërtet, të themi ngjarjet në Ukrainë apo ngjarjet në parlament, po duhet të ketë shumë kujdes se si raportohet dhe çfarë thuhet, sepse gazetari në moment të parë nuk mund të i dije se çfarë ndodh, edhe pse ndoshta diçka është e dukshme, megjithatë motivet dhe ajo se çfarë realisht i pason ose cili është konteksti, duhet të verifikohet dhe të shihet se më me vëmendje. Prandaj normal në një ngjarje kemi 2-3 persona, të cilët janë edhe në desk, janë edhe në teren, të cilët njëri thirrën për shembull institucionet, policinë apo çfarë do lloj ngjarje që ndodh, që ta verifikoj atë nga burimet zyrtare se me çfarë kemi punë. Të ndjekësh protesta normal duket më e thjeshtë, por aty bile në video i kemi disa raste ku jemi nga turma, jemi sulmuar një herë me gurë, një herë kështu duke incizuar. Ato janë raste të dukshme ku nuk ka nevojë ndonjë aktivitet plotësues të thirrë shumë burime tjera, po nuk janë të vetmet, ka edhe ngjarje ku vërtet duhet të mirë informohesh dhe pastaj ta përcjellësh te opinioni, dhe këtu shpejtësia jo gjithnjë është parim kryesor dhe nuk duhet të jetë asnjëherë. Verifikimi është ai i cili duhet të jetë kërkesa e parë gazetarit. Dhe i sakt. E dashur, për këto 10 vite, për këtë jubilar, do kisha thënë, si do e kishi përkufizuar, sfiduese, misionare apo? Po, të dyat, pra. Si të them, është sfidues, gjithsesi është sfidë personale, po edhe gjithë ekipit, që të arrim deri ku jemi sot në këtë kohë ku vërtet shumë media kanë vështirësi të mëdha, si ekonomike, si me kuadro, si me pengesa të tjera, dhe është një lloj suksesi i cili është i bazuar në punë të palosme ditë për ditë.
dhe të krijosh një politikë redaktuese konsistente vërtet ishte një sfidë dhe një vështirësi dhe vazhdon, nuk është se po tani kemi më shumë përvojë dhe është pak më lehtë. Megjithatë ti është me mund ta përkufizoj si punë të pandal. Edhe për të ndërtuar diçka të mirë dhe të cilëtitshme kërkon përkushtim çdo ditë dhe punë. Ti si kryeredaktore e Portalbit, vazhdon të ulesh të shkruash vetë lajme? Pa tjetër, ka ndryshe, vazhdo edhe të ndjek ngjarje, edhe pse normal është ekipi këtu, po ku është nevoja dhe ku duhet, pa tjetër, nuk mundesh pa të, nuk pa shkrim, thjesht nuk ka se si funksionon redaktimi, udhëzimi gazetarëve me kolegët e mi, me zëvendësin tim është i përditshëm edhe në çdo kohë. Ti në shkrime, ku e gjen veten më mirë, në politikë, shëndetësi, ekonomi, kulturë, apo? Do me thënë, varet se çfarë... Qka të flemë shumë? Po, për shembull, unë kur bëj lajme kulturës, kënaqem, e bëj për 2 minuta. Po, ka pas edhe ku kam qenë, kam ndjekur ndo një ngjarje në teatr dhe pas taj kam shkruar një loj, jo kritike, se larg jam kritikut letrar, artistik, po një farë mënyre një reportajë duke të reguar impresionet e mija. Në me thënë, shkrimet nuk kam dhe një fokus të veçan, normal që më shumë janë ato ngjarjet politiko-sociale ku i vazhdoj të ndjeki dhe aty jam e më e fokusuar. Kulturat është një qejf, është një thjesht, një pjesë, edhe pse normal kemi pjesën e problemeve ku aktorët edhe gjithë artistët në vend, pa marë parasysh në cilën sferë janë, kanë shumë probleme dhe ne tentojmë të nxjerrim në pa problemet e tyre, plus tentojmë që të nxjerrim në pa edhe aktorët edhe pikturuesit edhe gjithë artistët e ri, talentet e ri që nuk kanë shumë hapësirë në për media tradicionale të themi, ose në media tjera, dhe për çdo javë kemi një apo dy talent të ri të cilin mundohemi ta promovojmë dhe ta nisim rrugën e tyre të suksesit të paktën aq sa mund të bëjmë ne. Bravo. Si qëndron bashkëpunimi edhe me portale tjera jashtë vendit? Po, ne në kuadër të Fundacionit Metamorfozis jemi antare në disa rjete, si në rjetin balkanik, po edhe në rjetet botërore të gazetarëve të jashtëm. Dhe kemi projekte të përbashkëta, posaçërisht për verifikimin e fakteve dhe luftën ndaj dezinformatave në rajon. Dhe kemi, nga gjithë Ballkani kemi partner të cilët realizojnë projekte së bashku. Bravo. E dashur, unë të dëshiroj shumë suksese në vazhdimësi, urojmë që ta festojmë edhe 20 vjetorin e Portalbit me shumë risi tjera, me shumë suksese të tjera, urojmë që të shtohet edhe numri të punësuarve, të rritet kjo dritare sa më shumë, jo vetëm në Maqedoni, por edhe jashtë shtetit tonë. Falënderit shumë, Aida, uroj edhe juve shumë suksese në punën tuaj të palollshme dhe uroj të shifemi për të mirë. Patjetër, faleminderit. Atëherë miqtë dashur, ne këtu do ta ndërprisim këtë bisedë shumë të këndshme me kryeredaktoren e portalit mirë njohur informativ Portal, pra Elita Zilbari, me të cilën biseduam rreth vitit jubilar ose 10 vjetorit të funksionimit të Portal. Ne këtu do bëjmë një ndërprerje shumë të shkurtër me një pikë muzikore për të rikthyer prapë në studio dhe për të vazhduar edhe pak emisionin. Qëndrani me ne.